Pas marrjes në pyetje nga Policia Federale e Flandrës Perëndimore, Federica Mogherini, Stefano Sanino dhe Cesare Zegreti, të përfshirë në skandalin e dyshuar rreth financimit për diplomatët e rinj evropian, u liruan brenda natës. Akuzat, siç dihet, përfshin mashtrim dhe korrupsion në prokurime, konflikt interesi dhe shkelje të sekretit profesional. Të tre u liruan sepse nuk u konsideruan si rrezik për t'u arratisur. Këtë pasdite, Sanino njoftoi daljen e tij të parakoshme nga pensioni, nga posti i tij aktual si drejtori i drejtorisë së përgjithshme të Komisionit Evropian për Lindjen e Mesme, Afrikën e Veriut dhe Gjirin Mena. Megjithatë, Federica Mogherini deklaroi se ajo kishte sqaruar qëndrimin e saj hetuesve. Zyra e prokurorit publik evropian tha se Mogherini, Sanino dhe Zegreti janë informuar zyrtarisht për akuzat kundër tyre. Hetuesit theksuan gjithashtu se të gjithë individët janë të pafajshëm derisa të provohet fajësia e tyre nga gjykatat kompetente belge. Zyra e prokurorit publik Europian u nxit nga dyshimet të forta për parregullsi në tenderin e Akademisë së Re Diplomatike Evropiane. Është e qartë se operacioni godet në zemër të diplomacisë së BE-s, duke e sjellë ish përfaqësuesen e lartë të BE-s në kthetrat e drejtësisë. Zyra e prokurorit beson se instituti i udhëhequr nga Mogherini, që nga viti 2020 mori informacion të privilegjuar mbi kriteret e përzgjedhjes së tenderit përpara publikimit të tij zyrtar. Ky avantazh i mundshëm konkurrues menjëherë ngriti alarmin midis hetuesve, rojeve të buxhetit të BE-s. Ambasadori Stefano Sanino është gjithashtu aktualisht në shqyrtim administrativ nga Zyra Evropiane kundër mashtrimit, OLAF, duke pretenduar se gjatë mandatit të tij si kreu i Shërbimit Evropian të Veprimit të Jashtëm, ai mund të ketë favorizuar kandidat në emërimin e pozicioneve të nivelit të lartë në shkelje të procedurave të brendshme. Si pjesë e hetimit të prokurorit të BE-s, të njëjtat burime specifikojnë se Sanino, ish sekretari i përgjithshëm i EEAS, aktualisht drejtori i drejtorisë së përgjithshme të Komisionit Evropian për Lindjen e Mesme dhe Afrikën e Veriut, i është hequr imuniteti nga ndjekja penale, duke u lejuar hetuesve qasje në pajisjet e tij elektronike. Ndërkohë, EEAS thuhet se ka pezulluar përkohësisht imunitetin e saj për të lejuar kërkime të mëtejshme. Lidhur me procesin e themelimit të Akademisë Diplomatike të BE-s, kam sqaruar qëndrimin tim me hetuesit që veprojnë në zemër të zyrës së prokurorit publik evropian. Gjatë gjithë traditës së saj të gjatë, Akademia gjithmonë ka zbatuar dhe do të vazhdojë të zbatojë standardet më të larta të integritetit dhe drejtësisë, deklaroi Federica Mogherini. Ajo tha se për 3 vjet Akademia Diplomatike e BE-s u ka ofruar pjesëmarrësve të saj cilësinë më të lartë të mosimdhënies. Kam besim të plotë në sistemin gjyqësor dhe jam e bindur se korrektësia e veprimeve të kolegjit do të verifikohet. Sigurisht do të vazhdoj të ofroj bashkëpunimin tim të plotë autoriteteve. Një spion brenda Shërbimit Evropian të Veprimit të Jashtëm mund të jetë pas ankesës së paraqitur në Zyrën e Bashkimit Evropian kundër mashtrimit, OLAF, e cila shkaktoi hetimin ndaj Federica Mogherinit, Stefano Saninos dhe Cesare Zegretit, sipas burimeve pranë hetimit.